Vendruar bujaria është vlerë. Por a mund të kalon në teprim? Mund të kalon. A mund bujaria të kalon në padresi? Mund të kalon. Njëri nga bujaria ti për shembull, i jap njerëz ose lën familjen keq. Hoxhë, nëse shohim jetën e profetit Muhammed alayhis salam, e shohim se 40 vjet të para jetës ka jetuar pa shpollje. Ndërsa 23 vjet të tjera të jetës së tij ka jetuar si profet. A ka një dallim sa në mësimin islami, a ka një dallim mes kësaj periudhës para ordës shpolljes apo pas ordës shpolljes? A ka ndryshuar diçka në jetën e tij, qoftë në kulturë, në traditë, në sjellje, në ushqim, apo i ka ruajtur gjithë elementet që ka pas para shpolljes? Pro në formë sole janë islami edhe liri për, edhe zgjedhjen tonë personale kështu. Po, patjetër. Shumë e rëndësishme. Normal, pejgamberi alayhis salam ka qenë arab, ka jetuar në Mekë. Dhe kur ka ardhë si pejgamber, ju ka thonë qartas dy gjëra. Që mund të jenë një përgjigje, po mënoj e shkurtër në këtë pyetje, nga se kjo është temë e madhe. Fillimisht ju ka thonë, kam ardhë, ka thonë pejgamber sa, e kam thënë, me çka i ardhi, çka është misioni? Ka thonë bi kesril euthan wa silatil arham. Kam ardhur me i thy idhujt dhe me lidh lidhje të farfisnore. Don idhujt nuk kanë drita jon. Nëna fe Ibrahimit atë. Don Mekë ka qenë fe Ibrahimit atë. Idhujt kanë qenë të ardhur, ardhacak. Dhe çdo kulturë ardhacake që ka prish strukturën tonë shoqërore do më largu. Për këtë ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Don esenca dhe bazamenti i fesë në Mekë ka qenë monoteizmi. Deri vonë. Deri sa një njeri pasur e ka keqëpërë pasurin dhe autoritetin, ka si idhuj, i ka si rrët qabës, dhe i ka thonë njerë që tash me këta lutin i për të zotë i uem, dhe ka ardhëvimi. Pandaj, kultura e idhujtarisë në Mekë është kultur ardhacake, kultur që nuk përputhet me esencën edhe originin e ati veni. Andaj, pejgamberi ka thonë, ka marrë me ukrynë në kultur originale, jo në kultur të ardhacake. E parë, e dyta ka thonë, ka marrë që t'ju pajtojmë me zveti. Se kulturën është më pajtojmë, jo të luftojmë me zveti. Dhe, kjo është e para. E dyta ka thonë pejgamberi, bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Jam dërguar që ti plotësoj vlerat morale. Çe nuk kupton? Jo ti ndryshoj, por ti plotësoj. Do ju keni disa vlera morale, por keni të mangëta, të pakompletuara. Për shkak se, për shkak me keni të manifestuar ngjëndën në formë të çuditur. Vendruar bujaria është vlerë, por a mund të kalon në teprim? Mund të kalon. A mund bujaria të kalon në padresi? Mund të kalon. Njëri nga bujaria ti për shembull, i jap njerëz ose lën familjen keq. Kjo është bujarimi në aspekt, po është bujaria e deformuar. Bujari do të që ka vërshuar, ka dalë jashtë kufive të saj. E çka ka ardhur pejgamberi sa? Ka ardhur që këtë bujari më e fut në kufit të saj kaq. Këtë traditë më fut në kufit të saj. Prandaj jo me luftu traditën, por ka ardhur që ta bën esencën e udhëzimit shpallën e Zotit nga sa është krijuesi, e në këtë aspekt tradita ka kohë vend të madh. Edhe në udhëzimin e Islamit, tradita ka vend të madh. Për shembull, nga elementet më të rëndësishme të një kulture dhe traditë cilla është, nga elementet më të rëndësishme të një kulture dhe traditë cilla është gjuha. Është gjuha, është identitet kryesor. Shikoj, na flasim gjuhën tonë shqipe. Dhe kështu s'ka ndërmu feja fare, nuk na ka obliguar komunikimin në gjuhën arabe. E ka obliguar në segmente shumë të kufizuara që kanë bënë namazin. Tjera ti i lirë, tjera ti në haqë që kanë shqip. Në haqë që kanë shtyllë e islamit shqip, ne agjerojmë shqip. Nuk agjerojmë arabisht, flasim shqip kërë i agjerushëm. Zekati që është obligim fetar, kur t'i jepet, nuk është kusht dhe një sigme të caktuar arabe t'ja thush ati që jep, jo, i thush Shqip, që bori, ki që të ndipi me. Në gjitha shtyll e islamit e realisht jetësot Shqip, përme është një pesë e namazit, ka qapta. Në e gjua si element kryesor një kulturë, realisht është ruajtur nga feja. Edhe në edhim dhe vendin tonë, sa ka pas ndikim feja me rujt Shqipën, ka vende ku realisht njerëz janë zhvesh nga feja, po fatë këtë si s'ka mujt me rujt pas as komptarin, as gjuhën e tyre. Edhe në pjesë tjera, për shembull, shikoj tesha ti kemi. Ja, ne jemi tash veshur si evropian, si këtu jemi të veshur, me pantolla me po normal apo? Dhe ishte bajram, po tani kravosa, nuk e veshur pak nxehtë apo kupton? Do të them që s'ka obligim, s'ka ndërhyrje këtu. Veshur me traditën e vendit tonë. Ajo që duhet kuptuar është se ka arfeja që ti vendos disa kornizë, disa rregulla. Që domon me e gdhën pak një kulturë që ka ndërhyrje pagane, ka ndërhyrje të inateve, ka ndërhyrje të interesave personale të njerëzve, që mos jetë kultura peng i grupeve caktuara, por tjetë për të gjithë njerëzit. Prandaj mendoj që nuk ka kur farë konflikti mes kulturës dhe fesë, momentin kur kuptohet qka është feja dhe qka është kultura.